Kjo inteligencë artificiale keni gjuar për bën namin. Por, cilat janë avantazhe dhe disavantazhe të kësaj teknologjie të re, e cila shumë shpejt do lëri shumë persona pa punë, por, do na lehtësoj neve jetën, ashtu si që bën Siri apo Google Assistant, ku ti me komanda zanore kërkon dhe bën veprime të cilat e lehtësojnë në përditshmëri. Pikërisht kjo është AI. Inteligjenca artificiale e cila është e programuar që të na japi pikërisht atë që ne i kërkojmë makinës. Kur them makinës e kam fjalën për kompjuterat, dhe kompjuterat programohen. Dhe ne njerëzit kemi mësuar gjuhët e programimit dhe tashmë po bëhet fjalë për një nivel të lartë programimi, machine learning, dhe këtu ti programon me miliona fraza dhe me miliona kombinime në mënyrë që kjo inteligjenca të japi ide, të japi zgjidhje, të kuptoj problemin tënd dhe të mundohet që të japi një zgjidhje në pak sekonda, gjë që njerëzit do donin minuta dhe orë dhe ditë të tëra. Por, ku janë avantazhet? Avantazhet do thotë që tashmë është shumë herë më e lehtë që ti të gjenerosh content, material, të marrësh përgjigje, pra do shkurtohen me mira orë lodhje dhe stresi, tashmë ti bën pjesa inteligjencë artificiale. Do gjenerohen postime për social media në mënyrë automatike, blogjet, pyetje, probleme, zgjidhje, të gjitha këto në një mënyrë shumë herë më të thjeshtë. Por, wait a minute. Janë disavantazhe. Disavantazhet janë që këto mund përdoren për qëllime të këqija, pra dikush mund i përdori që të krijojë viruse dhe kështu të infektojë dhe të marrë dhënat e të tjerëve. Dikush tjetër mund t'i përdori për qëllime për t'i trajnuar për keq, mënyrë që të na japi kjo inteligjencë artificiale përgjigje të gabuara, gjë që do na çojë ndoshta në rrugë të gabuara, do përfundojmë ndoshta duke bërë gabime. Sikur na e tha inteligjenca dhe inteligjenca nuk gabon, edhe kështu mund të ndodhi. Dhe një disavantazh tjetër është që në një të ardhme, papunësia, këto teknologji do zëvendësojnë punën, krahun punëtor, sepse nuk ke më nevojë ti që të marrësh punonjës të ajo kompania jote, nëse shumë procese të bëhen në mënyrë automatike. Dhe ajo që përflitet dhe frika më e madhe që kanë njerëzit janë filmat fantastike ku AI robotët hyjnë në jetën tonë dhe mund të kalojnë në dark mode pastaj, ku dhe mund të bëjnë terror e tjera me radhë. Gjithsesi, mbetet për të parë sapo kemi hyrë në epokën e fantazis, në epokën e gjërave të mëdhaja, tashmë priten më tepër produkte produktive në botë. Nëse Instagrami që u shpik ishte revolucion, nga 2023 e këtej pris një aplikacionet të cilat do zgjidhin probleme më të mëdhaja dhe do jenë një nivel më i lartë në koncept, zgjidhje dhe kënaqësie. Kështu që me kaq mbyllim këtë video dhe mos harroni që të bëni subscribe, po shumë i rëndësishëm për mua, sepse më shtyn që të marrë të kamerën e gjëra që janë këtu dhe të ndaj me ju disa informacione, disa gjëra me vlerë, disa gjëra të cilat unë i kam përditshmëri sepse ja shpjegoj studentëve, por pse jo, ti shpërndaj dhe me ju, është kënaqësi më vete. Ju përshëndes, ciao.